çfarë do lloj gjëje ti ndodhi qeverisë, për çfarë do lloj afere korruptive, gjenden disa eksponent periferik që arrestohen, shefat nuk preken dhe afera vazhdon. Dhe një nga justifikimet që kanë të gjithë analistët e pavarur qeverisë është që ne, kjo drejtësi është e vërtet, sepse ja thotë është arrestuar ky drejtori apo ai drejtori dhe shumë mirë që po arrestohet Sali Berisha. Tani edhe më fal, edhe Enver Hoxha, të lutem, edhe Enver Hoxha pushkaton te apo torturon te Kadri Hasbiun, po njëkohësisht kapte edhe Kasimatin. A e ligjëronte, e bënte të ligjshme kapjen e Kasimatit meqense pushkatonte partia tënde të pushkaton. Ta kshu e kanë filozofinë. Kjo ka bërë me çështje krahasime pastaj. Tani një sekond, prit ja, se ta nxjerr të krahasojm kë drejtësi. Kurse rastin konkret, që them që kjo është më mirë apo më keq. Shumë habi që se Krishniku është të tjerë dakord, po Zoti Spahiu është jurist. Po pra po. Ai bie dakord Zoti Spahiu, meqense për ju e kisha. Që këtu e është shkelur procedura. A bijem dakord që këtu është shkelur ligji? A bijem dakord që ligji shqiptar e ndalon kategorikisht vënien në arrest të një qytetari me çfarë do lloj mase? Vënien në arrest të një qytetari pa ngritur një akuzë. Atëherë pse janë të kaluar të gjitha këto dhe fundit të gjitha këto hapa po kanë ndërhyrje politike? Sepse ti po pengon liderin e opozitës të kryejë funksionin e vet politik. Nuk është kut ky. Dhe këtë po e bën drejtësia. Tani kur drejtësia futet në politikë, a është e rëndë kjo? A është e rëndë kjo? Po, Krishtin, ja ta përfundoj Krishtinku me qëse e bëre debatin me të. Dhe po e pengon drejtësia dhe shkelin ligjore. Vëm një rregull që të dëgjojmë njëri tjetrin, të lutem. Po, Krishtin. Unë analizën time isha tërësisht pozitiv ndaj mbrojtjes. Që Berisha është provuar apo ka fakte për të shkuar në burg. Përkundrazi, unë bëra një analizë të akuzës, ka shumë probleme. Pretendova që për shumë lider politik, shumë çështje gjyqësore apo penale nuk vijnë gjithmonë negativisht. Plotësisht dakord, po pyes vetëm për këtë, zoti Spahiu, vetëm për këtë po pyes, do më jepni ju përgjigje. Jo, jo, vetëm jepni përgjigje për këtë. Ju e dini më mirë se unë, se jeni jurist. Ligji shqiptar ndalon vënien nën arrest të cilëdo personi, aq më tepër të Sali Berishës, pa ngritur akuzë. Akuzë nuk ka se s'ka prova, dhe këtë e dinë.